Deputeti Partisë Demokratike bëhet baba për herë të dytë, zoti Nabekoj Medial. Deputeti Partisë Demokratike Sajmir Koreshi është bërë baba për herë të dytë. Vetëm pak minuta më parë deputeti ka ndarë një foto të djalit të sapo lindur, teksa zbulon se emrin ja ka vendosur jon. Sot i madhi zot na bekoi me një djalë, me jetë të gjatë princion, shkruan Koreshi në postimin e tij në rrjetet sociale. Deputeti është babai një vajze, ndërsa sot janë bekuar edhe me një djalë. Koreshi njeh si deputeti që nuk heziton të thot hapur kritikat për qeverinë si dhe të tregojë shqetësimet e qytetarëve.